Mjeti vetëm procedural në dispozicion është ankimi kushtetues për zgjidhjen e mosmarrëveshjes së kompetencës ndërmjet pushteteve, për gjykimin e cilit ka jurisdiksion vetëm gjykata kushtetuese. Për ta bërë më qartë argumentin tonë, sjellim një shembull tjetër hipotetik ndryshëm nga aktuali. Supozojmë se GJK do të kishte urdhëruar masën e arrestit në burg për një deputet, pa u marrë më parë autorizimin nga kuvendi. Kuvendi që do të ishte cënuar në kompetencën e tij kushtetuese për të dhënë autorizimin e arrestit. A do duhet priste sa të përfundonte gjykimi i ankimit të deputetit në gjitha shkallët e gjyqësorit? Ashtu si kuvendi nuk ka detyrim të pres ankimin individual të deputetit, edhe Këshilli i Ministrave dhe kryeministri që cënon në veprimtarinë dhe drejtën propozuese të tyre nuk kanë asnjë detyrim për të pritur shqyrtimin e ankimit individual të panderit në gjitha shkallët gjyqësore. Çdo pretendim i kundërt është alogjik. Në lidhje me themelin e kërkesës, vlerësojmë se GJK dhe asnjë gjykatë tjetër nuk lejohen nga kushtetuta që ta vendosin Këshillin e Ministrave dhe kryeministrin në situatën që përshkruan. Pushteti gjyqësor nuk ka të drejtë që në mënyrë të njëanshme të shkaktojë pezullimin e një dege të ekzekutivit, thjesht nëpërmjet një mase sigurimi. Në rast se gjykata vlerëson që nevoja e sigurimit të individit është e tillë që i bën të pashmangshme këto pasojë në detyrën e tij kryeministrit, atëherë nuk mund ta vendos masën e sigurimit në mënyrë të njëanshme pa marrë autorizimin nga kuvendi. Ky është një standard kushtetues për çdo masë sigurimi që pengon ushtrimin e detyrës së ministrit bazuar në Denet 73.2 dhe 103.3 kushtetutës. Sqarojmë konkretisht arsyet pse vlerësojmë se nuk është e lejuar kjo masë. Së pari, ndalimi për të vendosur pezullimin e ushtrimit të një detyre as shërbimi publik, sipas pikës 2 të 242 të Kodit të Procedurës Penale, e ka burimin në normën